Bashkia e Durrësit ka miratuar së fundmi vendin ku do të vendosen posterat elektoral të kandidatëve që do të marrin pjesë në zgjedhjet e 6 marsit për kryebashkiak. Hapësira e përcaktuar është në qendër të qytetit dhe aty do të publikohen nga subjektet zgjedhore materiale të ndryshme të përzgjedhura nga vetë ata në një sipërfaqe prej 42 metra katror. Ndërkaq, do të jetë policia bashkiake që do të vërë në zbatim këtë vendim të miratuar nga Bashkia e Qytetit Bregdetar.